Deshta me tregu që ti po don me ba hajgare me mu, unë po baj me ty. Bravo! E, masi unë e di si ti e din, tani unë s'po të gaj. Mas ditë ta lyp ty me pa qatë se. Përshëndetje, Përshëndetje. Ju jeni? Ibrahim Gashi. Ibrahim Gashi. Ibrahim, qysh je tu kalu sot? E kish bo zoti verë. Po që tha jam dalë me shëtit. Vallahi, po, unë sot e kam një pyetje shumë, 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 shumë të lehtë. Po ti dhe ti është mi bane disa pyetje. Po de, ti bëra disa pyetje, më të mësu dhe sa vite pyetje. Të pyetje kryesore. Po de, Se më thënë një u bën 10. Ta jo që është jam bitort. Nga, Po? E she, po kur s'më është me fotogra me, Me fotografu. Fotografu. E she, s'mush, po, ku s'ki aparat, s'mush me Jo, fotografu. Ata edhe me pas aparat s'monësh. Po, E nëse ki aparatin që aty s'munësh me Po, fotografu. nëse është aparati i prisht, s'mush me fotografu. Je i nreqt? Dikush e she natën, dikush e she ditën, ka një herë. Deshta me tregu që ti po don me ba hajgare me mu, unë po baj me ty. Bravo! Që kjo të kënosh ma shumë. Ngam. Faleminderit. Unë i du Una. njerëzit shumë happy, se sot edhe koha mirë, edhe shumë ditë për disponim. Faleminderit. Ama ti e she edhe natën edhe ditën. Unë e she veç natën se ditën s'kam kohë. Jalla, pyetje pa përgjigje kjo. A ti e she edhe mas dite ti diqish se të hangsh drek. Oj, minisa shumë, s'kam po me po se ja u hubi këtë emisionin të i fol. Jo, fol, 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 na fol, ti, unë na për me folje na. Aha. Kjo është shumë funny. Besojmë që kur ta tham të unë e di që ti e di përgjigjen. Se shumë është e thjeshtë. Ani, pse po më pyet më se pidin? E po, po du ta marr mendimin ta me kështu ti sa pe di. Ose më ta rikujtu ti. Unë të kisha tregu, po më se pidin, pse me tregu? Jo, Kur e di? jo, tregove se e kom harro. Unë jam interesant, a deri? Se unë kam qenë me tregu vetëm ato që nuk e din tjetri. Që unë se di. Po. Kush të ka që ke që më nësh me pa edhe mos me Po, fotografu. e qysh deri tash më the e di, tash po thu se di. E po që kjo është esenca. Unë e di që ti e di, e ti do të më ma kallëzu mu. E, masi unë e di si ti e din, tani unë s'po të gaj. Ngoj mirë. Qka? E, ja, harrova pyetjen, se shumë pyetje ke bën. Se ma ke pyetje harrova. E she, e s'mësh me fotografu. Ti e she? Mas dite, sidomos. Mendjen? Jo. Po, ta po, mendjen lyp. se she. Mas dite ta lyp. Mas dite ta lyp ty me pa qatë se. Mas dreke. Që, po tani mëj? Mas dreke. Po. Zakonisht drekën, a din se kur të më tona kam qenë me drekë. Masi ta hagësh. Tani me pina i birë. Qysh? Ani, po masi ta pish edhe birrën, ta lyp qaja. Unë e di që gati je që aty. Po, që të jam, ama. Që aty je, më ku? Ku në dis Prishtinë she she në Tereze. E shka s'po Jo, mërës? më gjesh ka se. E shka s'po mërës me fotografu? Shka s'po muj? E she, natën e she. Po ka një herë edhe mas dite. E she qatë sen. A është pyetje e kon klavitën, Jo sa. e nuk po du me lodh kryt atë. Se nështë ta kisha qëllu, po Unë e di që atë më ta tregu kësha. Fol. Andra be. E andra nuk e she. Jo e she. Jo, Andrën andrën e nuk she. shihet. Ama s'më është me fotografu. Ju kallxu dikujna që kesh në ndër kesh në Hollywood. Në vërtet është. A ke pa? Edhe Pandej shumë. ti ka njerë mas dite si të hangsh buk, a të zërë gjumi? A pëshe se njeri sa t'jeton mundet me Me mësu mësu, diçka. e di? E tash e mësova që pyetje. Edhe unë e kom dalë këto, mi mësu njerëzit, mi u kallëzu senet që i kanë harru. E, kur ti mëson njerëzit, aman edhe ligjërata, vetëm kështu një. Jo, jo, veç ligjërat, ja më që kjo si ligjërat. Po po mi mësu njerëzit do të mojt ligjërata, ku Ja. po disa njerëz, Unë jo, jo, unë veç ta vetë, valla, s'ka marak me kallaballëk se habib. po se tani ata tjerë kush do mi mësu, i këqyrin në YouTube. Jo se harrojnë, YouTube, bravo. E këshyrin në YouTube edhe tani na Insa. e mësojnë. Ajte po sa mirë? Që, faleminderit shumë. Bravo. Trujt Zoti, je shumë fani. Faleminderit shumë, kaloni mirë. a? E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjonat e mira i sillen veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.